وصلي وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندرين تكن الله مدرشا اللهم فلندرين سي الله خالق الكون اللهم اشتيت من فريق ودريس الكون الليغا تشمعين تكتابين سيسكا وزاتية صلاة تشمعين سي محمد صلى الله عليه وسلم اشتراب دلوقتي نجي تاكيد تفوند يكي يمار بي تيما transition e pasjelit, njëra ka qenë e shorja, në të vendosja e shorja dhe të ka qenë shpërndarja e librave në ditën e gjykimit. Inshallah dhe nësër, po kalojmë pjesën tjetër të sfegimit, të cila ka të bëjmë me kalimin mbi urën e Sirate, i cili konsiderohet ngjarja e fundit në botën tjetër. Ngjarja përfundimtare me atë arenën e logaritjes, ose arenën e gjallës. Kalimi mbi ulën Sirat konsiderohet se po përmbyllet ajo fusha e logaris ndaj gjithë njerëzit. Prandaj edhe dietarët islam kanë folur për çështjen e rahatisë, për çështjen që njeriu me një vetë të sigurt. Kanë thonë njeriu mundet me një vetë të sigurt vetëm një rast. Kur e ka kalu ulën Sirat. Sepse dhe të kalon një rrugën me Siratit, do të të peripetit dhe shërësit e në të nërë. Na jenë i full për disa nxarje të cilat kanë bunë me ditën e gjykimit, e cila gjatësia cilës dhe tjetë frazat një vjetë. Në këtu frazat një vjetë dhe të dodo nxarje të baje, po normal nga për përshinja ato nxarje elementare kërësore, dhe e diskash i kena përshqit tri spekime të nësishme, ka qenë shpëndarja e libre, vendosja e pëshores edhe treta, ishte kalimin mbi urën e Sirat. Djetarët e stanë të flasin për krejt të mësime. Sigurisht një njëra nga qëllimit e këpyre mësime është që vërtet njeri të ketë kujdes, mos të kërkoj justifikimin, mos të kërkoj në këtë zhenëtën e ti ta justifikoj me arsye. Në piqej shumë simbas djetarë të thumët se Allah i madreshe në ditën e gjykimit do t'i marë një, do t'i marë një se të kanë pos poste, kanë pos pasurit, kanë pos pozita, të cilët si rezultati pozitës edhe justifikimin e pozitën nuk i kanë po Allahu, nuk kanë qenë përkushtun dhe Allahu të madrëshe. Dhe në atras, kur ti merë Allahu një të gjykimit dhe të pyti, pëse se kini adhru Allahu, pëse se kini qenë të mëndë shumë dhe Allahu, dhe të justifikohen me arsyen e pozitës e të angazhimeve, të tyrave. Me atras, dhe të ju thotë Allahu i madrëshe, a kini qenë ju ma të angazhru pëse Azizu Sulejmani? A kini qenë ma të angazhru pëse Azizu Sulejmani? Azizu Sulejmani ka qenë në mbret i bukës, jo i një shtetë, jo i një provinëse, ka qenë ullhetë globalë, ka ullheqë pjesën dërmusë të bukës. Po, përmendalizmë, nuk i ka ullheqë vishë njerë, po ka ullheqë edhe gjallesa tjera dhe gjonët e në vërta në këtë rrasë, që konsideruën jashtë gjonët që kanë shpirtë. Dhe në thëpë, subhanë Allah, dhe së da së e njëte, njerë që të justifikuën me pozita, në është ta shkujnë të Azizu të Sulejmanit, në posë dhe që është profetësinë e ti, po mos të arrojmë që edhe sot të njerët cilët kanë pozita, janë në detyra, po për kundër ata, për kundër asoj që ata janë në detyra në pozita, ata i qëndrojmë besnik për kushtimit tyre dhe Allah u këndryshme. E dyta, kam i marë njerët cilët kanë posë truva, kanë posë dela, kanë posë telashe, edhe kam i pyta Allah pëse si një farë, pëse si një agjeru, pëse si kanë me thonë ozë dhe s'kena mundë se shumë të lashë, shumë probleme, shumë sfide se. Kanë me thonë Allah dhe dhe, a mos i nikon një ma të angazhumë me belala, me të lashë, se asë gjithë jupi, i cili ma tepi se 5-6 vjetë ka qenë një paralizohë dhe kur një herë nuk ka shmonë ka dhërimit e i badetit. Edhe kjo është tani, jam dhe lehu sot është Facebooka i vejtë sociali. Shama ma shveshe shumë njerë, handicap, i shumë njerës me pa dure, me pa parkome sene, po i shumë të ufarë, i shumë të po i badet në tëpë. Njerës me i justifikimin, për shumë se ka shumë njerës cilët
cu njeriu don me gjetë justifikim, gjon justifikim. Por anën tjetër, kur don me eliminu arsyet, don me përkushtu Allah pas dhe vizet, sigurisht që i gjon përdoni. Edhe sot, për shumë, kush është këm gëllës për magjeru, i gjon përdoni të agjerim. Kush don mësë magjeru, pas i gjon arsyet ose justifikimet për mësë magjeru. E treta, te marrë ka Zoti një gjeneron të rejë, njerës të ri, njerës që kanë qenë tri, me parfeme, me atjetën e avanturave. I thëtë se zikini po, se zikini përpushtu Allah, se zikini po i badet. Po i dojnë azat tri, përpushtu me angazhime, me adem pak, këshim qenë të knaqë, për ju dhe arinit, se sene. I thëtë Allah, o zëgjët, po ju, a mos kini qenë ma tri edhe ma të bukur se azat Jusufi? On, së falat, do më qësh, Allah, o zëgjët, po i po dojnë në ditën e gjikimit me i rëzu justifikime, po dojnë me eliminu arsyet të cilat eventualisht nuk kanë qenë arsyet. Edhe sa të sadit, alhamdulillah, në shëshrin të unë, ka unë jeshtë tjeshtë me të pasën e tri, jenë edhe tri dhe tjeshtë me të pasën, po me gjithat jenë shumë dëvatë që me i ecim rrugës së lavë të asërgjit. E funi të është, kam i marë zote dhe të vafën, e fukarem shumë, kejtë shumë të vafën, edhe për thëtë që së më kini adhuru, që së më kini boj badet. Po i thujë në zëtë varfënije, fukar Allah, po e s'kena mujtë për i varfënije. Për thëtë Allah, a mos kini qeni u marë vafën sa Hazreti Isa? Hazreti Isa a.s. njënë ndore ka posë jasta, dore të tërë ka posë batani. Njënë e ka shtinë në pjytje dhe në kam ljubë, e kam ljubë. Hazreti Isa thuët se është njënë nga profet që ka bu jetë më asketë, dhe më thonë jetë e cilë e ka qenë një nënë minimale. Edhe kërë që ke dore në djafë, në kuptuën me tjetërën në lejtë i kështu, të i ke nuk ka njëri më godë më ljumë të sëndë. Hazreti Isa a.s. thuët që ka qenë të tëri bakë. Ishova Allah në ndihman në këto tri pozicionet që jem të shpjegu, shpëndarja libra, vendosja pëshores, edhe treta, kalimin vjuhur me siratët. Po kam dëshirë para se me kalimin të ure siratët, se këna ceklic atë punën e logaris edhe daljes që dhe njëjtë prej leve për para Allah të dëgjë. Ane është është e përjetimit kjo, sa na këna mujtë me përjetu në këtë botë, edhe sa është madhë shtore për neve, edhe sa është një farforme e sa e morëm seriozna që një ditë keme qëndru për Allah për madrëshën. Djetarë thuj, në qofë se dhenë me konë muslimani mirë, të rëpënojë Allah që që të rëpënojë është një njeri të mirë këtë bukë. A kini mujtë me vrejtë edhe njerë që s'falin e që kanë problemi pak me fejësane, për të rrimin e njerit vjetër e të meqëme, dhe ma ona i ka pëllën i farë tuopi, i ka pëllën i farë kujdeje si e mënurë mësë me gabu e sene, edhe pëse janë në raport me një njëri kësoj pote. Për ata, kini parasysh një ditë kur dhe dalën për Allah të zëgjën, edhe dalën për Azotit edhe logaritja ka me qenë dy formësh. Njës të ligë e njës të jotë mirë ka me logaritë Zotit publikeshtë. Edhe kam ju hapë ajo dosja, kam ju hapë publikeshtë. A ditë kemë me po, qdo njëri prej neve, marinat e njezve të kseje, tratinat e adit ka me po bashortje, bashortje, tratinat e shumë vepa cilat pak njështë kanë qenë për shefta ke bërë. Pej turpit ma, thua që ka me ra mishi për i ftyres njeri, kur t'ja aceptan Allah krejt i marinat para krejt të jes. Hazreti Omeri me rrasë shumë interesant, Hazreti Omeri, u konë hytve, u konë gjumon, u konë ditë hytves, edhe ju ka prish abdesin hytve, ju ka prish abdesin hytve, edhe që zhukon atë presionin e fjallinit, normal ma sygu dhe me folë gjumon. Ka thonë që më pritë nëse përshkaj më mora në tjesë, se mu presh avdesin. Kërë e kam folë gjumon këtë, Hazret Jalia i ka thonë, po, pëse së gjoshën e në rasyje tjetër, adhe në mësë me ka thonë që presh avdesin për para? Ka thonë o, Hazret Jalia. Turpin botën tjetër është majë masë në këtë. Ka të qyni një hoqë Krishtin me një rast, me të vërtet ka njerë është jenë bësfida në këtë. Një hoqë i ju një Krishtinës në fali i këtë dinë një rast, në isha gjemot. Kore fali këtë i këtë dinë edhe e jabë i selon të gjemot, mama në Allah se s'ka s'ka mos abdes, ma rrush s'ka më abdes, përret me shkërë e jabë mor abdes. Njerë cilët bojnë që si vepash, me të vërtet janë të interesun që vepat e tyne ose shërësit e tyne mus mu zbulu në atë botë. Ma mirë të zbulu në këtë botë se sa mu zbulu në atë botë, sepse tuat një malë është në atë botë. Mirë po, elhamdulillah, Allahu dhe besimtar, nuk kam i logaritë i ubikeshtë. Kam i logaritë veçaj me Zotit. Për që ta njerës të mirë kam i logaritë veç me Zotit.
edhe së pa Allah në basë transmitimu, kam i lëshu Zoti Ferdë, e kam e hi rubin që farë në farë distanse krejtë rëthumë me Ferdë, edhe kam i full, veç e ajde Zoti, ka thonë pejgamberi, pa kur farë për këthysi. Kam i thonë dhe Allahu o rubin, atë kam buzullë me lasë, ju, atë i kam shenu krej dhe pa, po ose, edhe kam i fillu, Allahu a zëgjet me marë në pytje. Ka me marë në pytje për të veprat e cilat nuk egzistojnë liber, nuk jenë liber. Atë libre që e svegum na, shpërdoj libet, nuk jenë liber. A dini pse? Pra shtu se ku pëndohet njëri sinqeresht pëndohet, pëndohet fartë sinqeresht, edhe Zotja pranan pëndimin, kur t'ja pranan Zotja pëndimin, edhe me lasë u ja u haram nga dimin. Pra me lasë kër e ka shenu një vej për teqe, e ka shenu. Kur je pëndu sinqeresht, me lasë ja ka haru, se Zotja ka fshi gjënari. Me katët e falëra nuk i ka në regjistër me lasët. Mirë po Zotja dhe të mja qitë rogët dhe të mos me fitu, bindja se paska diçka, Zotja paska arrojt. Edhe atë ditë kam ja përgjit Allah o krejt me katët, kam i thonë o Zotja, asë mi ke falë? A nuk mi ke falë, unë pëndu për së gjënari. Kam i thonë Allah o Zotja t'i kur falë, veç dhe ishtë me të tregu që nuk i kum harrojt. Se mos me t'i pas tregu kështë tonë dhe gjënohë për gjësë. A së po Allah, ato me kote të cilat përshka këtë ndimit të jënë këthynë veprat këqia, veprat mira, se spjegum për atë dy nete, kur njeri u pëndohet sinqeresht, veprat e liga për aprakesh shëndrohen veprat. A dhe nësa interesant? Kur për deti njëri për asëdhëtë dhe për për diskuton, për diskutohet regjistri tina. Edhe për delë aty e filan ditën u pëndu dhe me kote u shëndrun veprat mira. Edhe për këzohet rrugë, për këzohet. Po dikur ka funi për i thëtë, normal e ka vrejt këj muslimoni që pëndimi është ka e shëndrun veprat e këqinja të mira. Për i thëtë o zë, e këm pas bëha një veprat kje që më kësë dikur. Se për i konverën të është veprat e këqinja. A, për këshirë të atë mi thonë zëtët muslimoni e veprat kje që dikur, me e shëndrun veprat mira. Në dhëtë njerimi ti dhe është që ka dëshirë. Masë sësoj morje si pytje, veç me Allah në zëgjet, thuhet se dhe të filloj kalimin vi, dhe të vjen gjennemi, dhe të asilë Allah gjennemi me 70.000 litar, gjithë litar 70.000 me lashe. Kër asilë Allah gjennemi, edhe fillon përfundon logaria, përfundon peshuje gjithë një një primir. Atëre vendoset një urë mi gjennem, edhe në tonë gjenemi, si të kaluar ura, është me njëherë dhejra gjenetit. Ka thonë Allahu në librin e ti, o idh minkum illa wariduha, kana ala rabbike hatma mahdhija. Nuk ka njëri që s'ka me kaluar mi gjenem. Nuk ka njëri që s'ka me kaluar mi gjenem. Mirë po kalimin mi gjenem, pastaj dhe tjetë në disa forma. Tre kategorit njerëzve dhe t'i kaluar mi uren mi gjenem. Tre kategorit njerëzve. Mirë po para se me kaluar tre kategorit, është ndërgjeqën për të regu se pejgamberi sot prokupuat për musliman. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë moment kër fillan me kalimin bi ure në siratit, e cila vërtet një ure e qudeqën, ose një rrugë e qudeqën. Pse është e qudeqën? Ka thonë pejgamberi ma e mpretë se shkota e me ahullë se kinja. Mi që atur kërë me kalu njështë. Gjenem është për nërë, për fundë sajtë. Mirë për gjenemi për i djegis më dhe është një zimë, nuk ka flakë në dreqënë. Edhe rrjedimisht është ersire mahe. Kalimin vjurë dhe në tëtë kalimin në gjinë një ersirë të jashtë zakonëshënë. Terri madhe. Pejgamberi alayhiselam për rrika nanën e djathë turës të u prokupu për gjdo musliman apo kalera së fëgëllën. Pra më ndani ka njëherë, sigur ta, kër e lezejshë e sëtë ma që e ke mahe, sigur ta njështë kër kur është nëjë ekipi, është nëjë trajneri klubit, që është prokupuat për krejt lejtartë, për rezervistët e përvejt, pejgamberi alayhiselam prokupuat për krejt ummetin islam. Njësët e parë që kanë me kalu në bëjurën e siratët janë muslimat. Ani pëse historikisht është ummeti i fundit, në ditën e gjykimit është ummeti i parë që kanë me kalu në bëjurën e siratët. Këpuna fjala siratë, fjala siratë, i bjen rrugë, i bjen rrugë. Ju e diri tonë Fatihanë, elhamdullat e kënojmë kënë gjdo ka tinë.
17 herë farzët janë, 17 rekate ditje. Çdo musliman i thot Allahu ihdina siratal mustaqim. Për forcana u zona rrugën e drejtë. Fjala sirat i bjerë rrugë drejtë. Që i bjerë. Që fse kejtës këtë botë në rrugë drejtë, në rrugë zotë, në rrugën e vlera, në rrugën e të mirës. Kime kalu edhe në botën tjetër, përse da më sarani që të tri gjanat shpërndarja librit, peshorja dhe sirati, rrën është me këshyrë që të tri e janë këtë botë para se me kanë në atë botë. Vesh njëzë ka në lojnë me fillu në këtë botë me i besu, edhe në këtë botë me i praktiku para se të shuhin në botën tjetër. Edhe që të është esenca islamit që jo vesh me i filozofu që të usvigimin, po më mënum këtë botë me i përjetu, që është kime edhe këtë botë mbi sira, që në këtë botë ka 5-60 vjetë me jetë një rrugë, nuk e dihet sa është e gjatë rruga e mbi sira. Sigurisht që është ma shumë se 60 vjetë me jetë. A dini pse? Pse vetë Zotit dinë gjërësin e gjëhenemi. E krejtë me kalu mi gjëhenem për me shku, me kalu më tonë më bregën tjetër gjëhenemi. Nëndaj, keni për asyush, sa e flasëm për sirat, botën tjetër flasëm për një sirat kënej në këtë botë. Edhe ndoshtë në sfigimin tona që pimarim bashkë këtu. Esenca që në sfigimin është, këni kujdes libra, këni kujdes se sëtë, prej me në qesi, diri që tashku për pësidojnë bashkë, gjdo vetë për shëndu në libra. Edhe, këni për asysh, mundoni gjdo vetë për kur të bëni me qitë në pëshoj, kur t'i bëjsh dikuj zullon, kur të ofendojsh dikam, që ti në pëshoj në herë, që të cila qysh po pëshoj, edhe fundit është, më sfarani se sirat rruga në këtë botë, është e ngjashëm me rrugën në botën tjetër. Vetëm për dallim që këtë botë e këtë tokë e në botën tjetër është është xhenem, është zjarr për fundrim për fundrisaj. Në rëndë parë është do të filloj, thash në njerë, tri kategori. Kategoria parë është njerë që kanë me kalu shpejt. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerë që do të kalu rrugën në siratët shpejt, me shpejta është sa qëllim që i cytë. Pra me dërinë, i mbyllit që i cytë edhe naturalin e dojë. Masnej vetima, masnej si me një kalli, me një atë të shpejtë. Masnej sikur një dele e shpejtë. Masnej sikur me vrapu shpejtë. Do më thonë, kategoria pare njerëzve jenë muslimanë të vërtetë cilët kanë me kaluhur në siratit në format shpejta. Tani kush ma shpejt, kush ma pak ma kadaj, po me gjithat që kjo është e fushat që ta konsiderot se kanë kalu shpejt. Pjesa dytë e njerëzit që të ta kaloj në urën e siratit, janë njerëzit dhe do ta kaloj në urën, po me vështërsi e me hjekat më loja. Na, dini pse? Se atë pushë gjenemit jenë dhe grepa. Që ta grepa të jenë gjunoha që i kebon këtë bukë. Edhe realisht së falë. U këthejme në janë këtë botë. Gjdo gjuna në këtë botë është grebë. Gjdo me katë është grebë. Stopam, nalë, të vanam. Gjuna atë vanojnë këtë botë. Gjdo me katë, zdo vejë për e ligë është stopam. Por ata njerë si zbojnë me katë në këtë botë e kanë mas letë e jetë në rukë, mas shpejti e jetë në rukë. Me katët janë grebë që të stopojnë. Që ta njerës, Allahu Alem të do të bojnë vite kalodhi në sirat. Ma e kadraqmja dhe tjetë me njëri i cili dhe të kaloj uër në siratët kretë shakë. Shokas. Përshkak se dhe të mënohet më ka për uër në siratët, përshkak të të në grepave të gjunohet që i ka bo këtë butë, edhe kategoria të rejtë është njerë cilët dhe të futën siratët, ose dhe të kretë në rastën të kaluar dhe të binë gjenem. Ata që binë gjenem është në jenë dy kategorijë. Ata që binë gjenem dhe nalën katin e parë gjenemit, edhe janë muslimanë cilët kanë me kate shumë, edhe du të menajt një kun gjenem dhe të pastruhen dhe gjenova, mas nejë mu fund gjenet, ndërsa, aji cili futët në gjenem, edhe nuk mundet mu nalën katin e parë, se në gjenemin e parë, futët, tu t'je poshtë, kjo i bjen që u fund në gjenem për gjenem. Qëto tri kategorit njerëzve të t'kallojnë në biurën e siratë, isha Allah është gjelë atë ditë në javë tri t'i kallu, ka full Allah a zëgjerë për këtë punën e dritë, si të thonë Allah, ka thonë Allahu, jau me tëra lë mu'minine, wa lë mu'minati, jes'a nuruhum bejnë e i dinim, wa bi e imanihim bushratuhu ljau,
gjenetën të gjrimi të tahti e lënëherë. A ditë kemi po besimtor dhe besimtarët, gratë dhe hurët. Të ju ejtës drita, të ju bot dritë, imani tyri dhe tjetë dritë. Kanë thonë djetarën bi ure në siratit, gjdo musliman kam i hasë 7 pengesa. Ose 7 barikada. Barikada e parë është imani. Se të hëpë siratit ki një penges imani. A ke besu drejt? A ke pas imanin e sakt? A ke bo shirk? A ka adhuru dikam për zotit? Besim jetë a ka qeni pastër? Prandaj edhe kush s'ka besu, ose kush e ka pas besimin e kod, ose kush e ka pas besimin të përzin me idujtarije, me gjana cilat e cilojnë besimin, në start vjen prej ures. Kaluhet e para, ura e barikada e imanit, imani është sak, iman besimin e drejt, atër e shkuhet me njëherë në dyten është namazit. Pastaj stopon namazit. Është namazin në regu, kaluhet e dyta. Shkuhet në treten është zeqati. A i ke qeni kujdes shumë dhe i zëqot, a ke donë sadake dhe zëqot në këtë gotë. Kaluhet kjo është e katër të agjerimi. Dhe më thonë, mbi urë njeri u ka mu sfidu me këtu barikadat cilat i ka kërku vazhdimisht zotin këtë rrugën e kësaj botit. Këtë rrugën e kësaj botit i ka kërku vazhdimisht. E pesta është kërkuhet haqi, barikadat e pesta. Barikadat gjasht është a këna urdhru të mirë dhe a këna ndërru nga keqe, a këna qenë njerës të mirë, a këna reflektu pozitivisht këtë botë, a në ka po diku shkojnë, a këna thonë diku i zdur me kryqin vrej, ose është e ligë edhe duhet me kryto ose është e mirë. Qështë e urdhru të mirë dhe ndërru nga keqe, edhe barikada e fundit, pak para se me kalim gjenane e adrinë cilë është, pa drejtësit që jam kemo njerëzme, zullumin që kemo ndë njerëzme. Para në ndë një sëmë Allah, qështë shumë kam e qenë e fështirë, so që kam e të pru zotin njerëzit që kebo zullumë nërë ciratë. Edhe kam me këthy hapë në tyre mbi ure në ciratë. Një barikade dhe qëndë është, edhe në qështë që ta së më në kalënë, ki mu mirë gjenënë. Bënë vaki i besim në këkry, namazën në këkry, agjerim në këkry, shajjë në këkry, në kebo zullumë njerëzit, i ke ofendu njerëzit, ke qenë arrogant me njerëzit, ke shah njerëzit. Ki mu gjunë gjenën edhe pse ki krejtë. Ki mu dënu për shkat për drejtësimi që ke bo, njëzë zotin atë falë gjëllëve. Me që topë të mbyllim logarit, në të shpëndarja libra, vendosja pëshores, edhe treta, kalimin bjurë në sëratit. Me kalimin bjurë në sëratit, përfëndan logaria, dhe pastaj mundu me full vishë për dy tema. Ja mundu me full për gjenën, ja mundu me full për gjenën, sepse kritë fusha logarisë, shprazët nuk jetë mirë i gjallë fushën logarisë. Kretë njerës janë shkunë dy rrugë, ja janë shkunë gjenem, ja janë shkunë gjenem, edhe një pjesë njerës një mbet pjes gjenetit dhe gjenemit, po ata janë mbet me afat caktume, dhe ata dhëtë përcaktohet fati tynën, një shalat edhe në ditë rashme, dhëtë diskutojmë edhe për gjenetit dhe për gjenemit, edhe për këta njerës që ndalë me gjenetit dhe gjenemit. Allah ma falë, për